Po live gjithë pensionistët aty, a kupton sa bëjnë 8 me 2, ta qepin gojën pensionistët, ta qepin gojën, thonë mos nxjerr live, ta qepin gojën. Sa i nati ka. Po prandaj e bën ti, prandaj e bën këta që s'do me marrë audiencë që të nxjerrun mbyllën. Jo, po mbyllën e kemi si në Të faqeve që merr ti ato pornostare që jem Mbyllën, mbyllën e kemi si. si në Pornostare që jem mësu ti, jo. Ne ke mbyllën me si në lit. Po e, se nuk jam pornostare, se e di unë për çfarë bën ti, po s'do nxjerrun mbyllën këtu me pa ti mbyllën e shih. Veç i dashuri im nuk e shohin. E, ju që da keni, e, ju që da keni dash. E, ore, ju që da keni dashnore këte, po se patëm si në lit, do dilin live e do më shani me shtëpi, do thonë e kam pas Por dashnore nuk mban njeriu, po unë e di që e bën për audiencë, do më tregu bythën edhe kështu, po. Jo, ali pse po ta bëj këtë gjë ju? Ali pse po ta bëj këtë gjë? Ti parashikoni njerëzit. Po s'ka me thënë jo. Që ke aty, pse Oj, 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 karuce, oj, karuce, se me çave karin. Ej, mos u Kam fol qenë me tre pillat janë. Kam qenë me tre pillat janë. I ke pensionistëre. Po ti nxjerr ku s'dun ato. Se ti nxjerr, nuk janë tiktokere si puna jote. Se ti del. Po çfarë ka pse? Po që tiktoker do ti bësh gjë të hapur? Nuk duan me dal me shoqe, nuk duan me dal me reklam. Po do zojë dile, po ti më zore, po të shirë. Unë kam nxjerr ti tre pilla i kanë pa ato. Njëra thotë ndryshe, tjetra ndryshe, tjetra ndryshe. Të tre shqiptarë kanë qenë. A pse i shikon njerëzit? Ti pse Po ti pse po shikon ata ti që është është Bela, jo është Jev. Po çfarë po shikon ti tani? Te i tall njerëzit, jo se ta jep në thash tani. Pse tall me ngjyrë ti? Pa ma i mo. Po pse tall? Ja ku ke përfundu grata zh, me lloj lloj shofer ka. Pse tall ti gabeli, ai rob është. Pse tall gabeli? Shqip pensionistët, mos shqip gabeli. Më mirë një gabel sa një tip si puna jote. Mos fol ti Më mirë gabel sa një tip si puna jote që i përdor femrën vetëm për audiencë. Se kështu je për kokën si qishë xhami. Ty nuk ty të intereson veç fakti që të ketë vritur, të intereson se është. E, e ka bythë tre. Ti si qesh? Pse të vjen nati? Pse të vjen nati? Nga ty, nga tipi jot e kam. Jeto, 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 iqe, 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 iqe. Nga tipi jot e kam inatin zero. Ti mjafton të ketë vrym edhe pensionist tjetër kap edhe burr nuk e ke. S'ka gjë, jo për pill vdeson. Për pill i fuskarin. Po pa pill unë i rasikarin, lop lop. Nuk i bëj pillit, nuk i bëj pillit nasë, se kam po 12 vjet burgë, duma e shëndetësu atë kohën e hupem. Unë për pill, po. Unë ti kam qenë me tre pilla, e ati nuk e di me ka kam qenë se s'kam dalë me fytyrë. Pse thu kot? A është kjo, a është ajo, një thu, i erdh thu po ke xhami. Okej, nuk i ke nxjerrë se ta kanë mbyll gojën ato, jo se nuk i ke nxjerrë ti me dëshirën tënde, po ta kanë mbyll gojën ato. Tani. Jo se si ja ke shuti, ja kupton. E, po të bythëm se kemi sunelit tani, pse të vini nati? A si lloj na nga ty? Ne e thon nga ty a si lloj na. Bobeti, bobeti se ke bythë me sunelit. A se kam, po ti, unë e di për çfarë bën, se do të tregoj mbyllën Beto, mirë, beto. Audienca. Beto, beto. Audienca, po nuk të eci këtë gjë me mua thire. E, bobe, beto. Beto. Nuk gjë si mësu ti me ato pornostare. Beto në Koran e mëzo. Unë audiencë, me kështu gjë që mësu ti me pornostar nuk marr dhe e di për çfarë bën, do të tregoj mbyllën këtu live, po hajt. Jo, jo, po më së po beto. Pra, nxjerr pensionistën këtu po se pati bythën ajo. Po ti din me bikini. E, bo me bikini. Bo me bikini foto me byth mbrapa të dalin se në liti. Po he, po ti ka veç ato që janë punë e suadës kapti, ato me peshën e suadës. Ka gjë, pakën e dim se ajo është nosh tash e ka bythën me se në lit. Jo ti ma vetëm për Palestinën. A ke qenë me A ke që ti ka veç ato që janë si suada. Jo ti që e ma bythën për palestrume del bythën me se në lit. Veç, po bytha ime është very nice, bythën time ka fatin ta shofi. E, ju që të ta keni dashur këtë do më kujtoni. Ja qifsha modën rrencit. Vetëm aty pse po ja bëj këtë gjë? Se tha, mram isha me tre femra, si nxorra dhe duart i kishin thënë ndryshe. Gocat, jo punojnë ke xhami, jo janë plaka, jo kështu. Po pse do trajtoje femrën keq, kjo kura femrën vet. Kjo se mbron femrën o vlla. Pa ne po vini nati mu. Kjo do ta mbrojë femrën, ti dalëm krah. Kjo a kupton e trajton keq femrën. E shan e bën. Pse nuk e tregove këtyre që mua më trajtove super keq? Kur jam femër. Pse s'e tregon këtyre si më trajtove? Jo s'kam thënë gjë unë, a të kam shajt me rob në gjë? Pse si thot këtyre si më trajtove mua? A kam dhunu? A kam dhunu? Hadi ja po. Pse si tregon këtyre? Hadi pak. Si më trajtu mua pra? Hadi me pak, më që ashtu s'ku ke parës. Shive, tash ti e ke bythën e madh, ti e ke këtu anëstak vjen tamam me hark me gjona. Okej. Me që mbash sikur me që mbash sikur ashtu shumë. Se tani nuk je duke ashtu këte po rri fol me mua këtu live. Po prit me zemër se sa e bona. Prit si qive motra. Pra, E, si boti, si boti, si, e, si boti, se ku kush e çka ke boti. Po ti me mu ishe. E, po ti me mu ishe. O jetë, o jetë, ishe, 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 se vdiqa. Ti s'bëje gjë për vete. Të po po koti si po vete, ti bëje nomin ti. I shive motra. Po hes. Ore ti del keq në fund se ti tregon në vend se je 40 vjeç, ti vetëm gjen femra, tregon se ç'a bën me femrat, nuk e kupton që ti del keq në fund. Ti tregon gjërat që ke personale në një lidhje në diçka, nuk Po tregon. jo mos më tregoj gjë. Po pse po po ti? Po ti maskull jo, fi, po ta bjen që është maskull. Pse thu? Ore pse thu? Pse thu? Pse thu shko po? Pse thu shko po dashuri? Pse thu shko po dashuri? Ku ti di sa e bona shparun? Se shesim Ore, ti tregon bythë e femrave, ti ti Shesim shkëlqen sy. S'ka gjo me bythën e ka zar. Kala me bythë. Kala me bythë. Kala me bythë. Të vjen nati ty se kemi sënëlit. Si vjen nati? Mos ndro muhabeti se po bëj muhabet tjetër, një mashkull që është tamam dhe i pjekur nuk bën, nuk bën këto gjeste me femra. As nuk tregon se ç'a bën me femrën e vet asnjë gjë, po e mban gjërat personale, as nuk hapet bythësh, jo po e ashtu e bëra. A kupto? Kape pra ec tash i le live-in me mua këtu. E, tani bythën pse kemi sënëlit? Je, e di për Me rob shpije, po kishim i qenë bashkë, po të kisha desh tamam si gocë, me fjalë, po të m'ishe përshtat, unë ta kisha bë unë, të kisha rregullu dhe bythët, ta kisha ikë celulitin. Po ça do bëje ti me po eca, dhe do bëje ti, Po, po, po. Po, po, si pidhe sa me keni ato ditin në për Shqipëri, sa me makinë, me makinë. Jesh, e diti se ka mundësi don. Ej, po gënje këto, po mos gënje dot tash se Se? kam ta jo ka surra. Po jo me se kena me fakte, na ke dalë gjithë ditën makina të shtrenjta, me video. Mund të gënjesh, mund të gënjesh publikun. E, A kupton? Tashi. Po ti je 40 vjeç, je Tashi do 40 të vjeç tregosh dhe nuk gjë. nuk Do të tregon tregosh se gjë. çfarë bën me femër, kur je në Do të lidhje tregosh me gjë, nxjerr se tjetër e. tjetër aty me thon e ashtu e bëra me nxjerr tjetër nëpër hotele. Dhe tani të tregosh një gjë. Tani do të tregosh një gjë, do të nxjerr një ju po s'deshi vet. Pse si nxorra mbrapa ta goca që ishim tre vet mbrapa. Tre E goca. nxorë bythën asaj atyre, Po çfarë do më bythën, shumë? pse një bythën e kësaj më idiote. Çfarë do më shumë, re? E nxorë bythën Kush e asaj jep tjetër, bythën e e kësaj, des? ashtu e bëra. E, sa bytha ka. Shumë. Atë do jep Një për mashkull që bën këto gjesta nuk është mashkull. Je 40 vjeç, asnjë lloj mashkulli nuk je. Unë patën, nuk je unë patën demaskim, demaskim si kam bërë njeriu. Ty të kam bë video, a të kam bë video foto duke bërë gjë A bashkë? je kam, po më nxore mua re. Ku? Thot, nuk tregon mashkulli që është mashkull se ç'a bën me femrën, i mban për veten. Nxjerr bythën e tjetrës aty, nxjerr tjetrën, nxjerr mua, nxjerr gjitha. Jo zemër, Ky mos e je ti. mos e kryj bythën shumë. E, se merr një mesazh për kokë familjes, ka mundësi Je ti shka ti. shka ravisin aty ke ku je ke parukëria. Ky je ti. Po rri mos i jep gojës shumë. Ky Mos mashkull vi- je ti. mos Pse vi vjeni na. na? Pse vjeni na? Kush ka nxjerr me Ky zor je. ty? Ti vetë je tiktokere je. Pse ke desh me dalë me Tani mua? je kare, ti më ke Ti nxjerrë dole. po të shirën time. Po si pa të shije me ti ke dalë me Gresën, të ta byllë, të ta vukajnë të fyt fytyra ku Gresa. Ku e ka bërë? Ma Po trego Gresa, videon, ha. me Gresa kjo s'ke lënë ku pu ku fi. Me Gresa. Gresa ka dalë kajnë me ty, e budallaq, vetëm se s'ka bërë gjë. Ka qenë i zoti me bë gjë me ty, s'ka qenë i aftë. Ndryshe muhabeti jo, ndryshe muhabeti Ore me Gresën, ha. Ti po do femra? Ha, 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 ha. Pse dole me Gresën? Ti bjen kundërshtim. Ti bjen kundërshtim me fjalët e tua. Ti je tiktokere. Ti je tiktokere. Me Gresën ke dalë në live. Ti tash i thum kam zër pa dëshirë. Ku të kam zër pa dëshirë? Kush si të nxjerr pa dëshirë? Unë kam ardhur edhe femra me mu, s'ka desh mu qi, natën e mirë, goodbye. A kupton, s'bën njeri me zor. Po dore në për live re. Po po ti kitesh kitesh vetë muj. Mu bë virale. Po hecma, me bo virale Del me kjo. ty me ty. Hajde tu, Po hajde me zemër, do me ty, dalë me po fytyrë. gjithë Shqipëria Po, zemër, tash ej, sekond. po hec. A do me dalë me fytyrë zemër? Jo. Ha, Ku je ti? ja, nuk do me dalë me fytyrë ajo. Po ti kitesh me dalë vet. Shi si rrin, si e bo fytyrën me rëpshpi, si ajo shtriga me të bërbardha. Po jam të lexu komentet, po e sheh çfarë mashkulli je ti? A e sheh çfarë mashkulli je? E, rri mirë, se ti je të dalë me djem, se më erdhi mesazh tani janë të tallë kari me ty, do të ndale video, të A ushi. sheh Fari nuk ta bën, jo ty vdek familjes, A, po po ta sheh bën aty, s'e nëse ja ka bë motrës time. Dje s'ka me të bë video të u shkërdhy, kanë me të degjeneru mileti, unë s'ta bëj. Unë as foto, as video, kena dalë si njerëz. Kena- kena bo qa kena bo, kena bo- Rrije me mua në shtëpi? Ju Kena bo, tregoj të kena bo qa kena bo në privat, unë nuk nxjerr as ty, as asnjë, po ta bën aty ja kam bë motrës time. Po ti përmendë Ani. momentet e tona në për live për audiencë, oh fire. Gënje rob se mos gënje dot. Rrije me mua në shtëpi. tregoj Ora, shi qa thot një mil, shi qa thot një komentu, 6 dit, thot me zor nuk bëhet, ki desh vet, kena nejt, jo 6 dit, sa kena nejt, ma shumë, ki desh vet, me zor s'ka bo njëri. Mos i do thonë pa lidhje se kam qenë mbrëm me tre goca, s'më kanë thënë mos ma nxjerr fytyrën se u kam nxjerr fytyrën. Ka desh vetë i kam nxjerr bythën, kam nxjerr bythën kaq. Edhe unë të thash edhe më nxore, amëra e di. Një sekond. Më nxore. Një sekond, një sekond. Unë do marr një me një. Unë do marr një me një. O sekond, ti bim shkurt muhabetit, ti bim shkurt muhabetit. Po ti do më nxjerr fajtor mu, Po që se jam fajtor, po që se unë jam fajtor, një sekond, po që se unë jam fajtor, o pli e vendosë një, një sekond, Pushora se na më të vjetë si je, se kam po 12 vjet burg, s'mu ma po të ti mu loje. O sha, një sekond, një sekond. Janë tu 5300 veta. Një sekond, janë 5300 veta. Pyesim, do pyesim popullin, një sekond. O njerëz, goca çuna, një sekond. Në qoftë se unë të kisha desh për shembull ma nxjerr me zora, kjo s'kishte desh, a kisha nxjerr, a kisha dalë kjo? A ka dalë me dëshirën e vet, ka nejt mbi një javë me mu, në makina gjithë ditën, në hotel me mua me gjitha. A i bie se ka qenë dëshira vet që ka dalë? A i bie se ka qenë dëshira vet? A bjen kundërshtim me fjalët e veta? Kjo është tiktokere, me Gresën ka dalë. Thot ti më ke nxjerr me zor mu. Si kur ti je personazh TikToku, ti njihesh vet, edhe ke desh me dëshirë ke dalë me mu, e ke dalë edhe në live i bjen. Derisa ke dalë me mu. Pse po më akuzo kot? Mirë. Po të kam thënë, në momentin që kemi folë, kam thënë mos Jo, më nxirr në ti për mund live me thush, budallëqe jo, jo. e ke bërë, e Ti ke mund bërë. thush, ti mund thush tjetër gjë. Ti mund thush tjetër gjë. Me këtu, një sekond, një sekond. Ti mund thush, ti mund thush tjetër gjë. E, këtu jam dakord me ty, po, t'kam puth, t'kam puth, nosha pa dëshirë në live. Pa për desh në live ki dal vet. Nosha aty kam bo gabim unë që t'kam puth. A të në sy të të njerëzve. mos më nxirr në për live edhe më ke nxjerr. Jo, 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 të ke pjesë mu ma futim. Noshta, po, ke pjesa puth, jes, ke pjesa puth, kam bo gabim se kam puth, më live dhe kam pa njerëzit. Ka jo pjesë, po, tu të shoj durët, po, po live nuk kam zërë me zonë. Të ti je tiktokere, ti, ti nuk të beson një edhe vërtet me qenë, ti ke dalë me Gresë, ke dalë a kupton vetëm, ti njefesh në TikTok. Po Lena mua tani. Kur rria tek banjo o fire, rria se e di që do më nxirre. Sa dola nga banjo, op, më nxore, unë të Po çfarë do rria ke banjo, po sa idiota. Me rëm shtëpi po sa idiote femën. Kur rria ke banjo. Po. Ore budallaqe, po ke nejt 24 orë me mu moj budalla, ke nejt sa ditë pa shku ke shtëpia jote, tu nejt me mu të flet. Po ça mashkulli je ti që tregon se ça bën me femër, në lidhje, Ore ça ti mashkulli lodhe je ti? sot se njerëzit tu e di që ti po po për famë këtë gjë, a kupton? Po po kot me më nxjerr mu keq. Me më si je ti si Oj, mashkull? vaj, unë e kam me fakte, unë kam dalë edhe në Shqipëri me goca tjera, vetëm zonin ja kanë gju, ja kanë puth dorën, kaq, as e kam marrë vesh kush kush është. Jo ka thonë është filana, jo fistekja, po s'e kam marrë vesh Ti më një. nxore, unë po e mos më nxirr tu mbulu tu fshet ti më nxore Jo, mua ku isha. pa Lena, moj, oj, janë- Nuk kokën në tani. E çka ke thonë mbrëm ti ta bën mirë të vëllezit ke thonë? Ku thash më? Unë s'dëgjoj hiç. No. S'kam thonë gjë fare. Unë. Po jam aty ke tash, tash po më shkruajnë mu, ato gocë që kanë qenë mbrëm, kanë qenë ato dy mos e mërzit thotë ti je çun Flori. A u kupton as i kam më thanë mos më nxjerr fytyrën, as i gjë, si kam bërë budalliqesh. Oj budalliqesh kam motrë vetëm, po nesër mas nesër më nxjerr një i motrë mua dy pa dëshirë, si do më vije mu? Si do më vije mua, do më vije mirë?